28 vjeçari vdiq sot në Shëngjin, KSSH. Emiliano Froku, viktim e mungesës së sigurisë në punë, inspektoriati në drejtim të paditur. 28 vjeçari Emiliano Froku ka humbur jetën tragjikisht pasi ka rënë nga një lartësi në pallatin ku punonte në Shëngjin mëngjesin e sotëm. Shkak i aksidentit dyshohet të jetë mos respektimi i kushteve të sigurisë teknike në punë nga ana e kompanisë ndërtimit. KSSH pari shpreh ngushëllimet familjes Froku për humbjen e rëndë. KSSH i kërkon inspektoriatit punës të zgjohet nga gjumi dimëror dhe të ushtrojë kontrole në mbar kantierët e punës në Shqipëri. Aksidentet në punë po shkaktojnë një bilanc lufte, ndaj KSSH kërkon të merren masa urgjente.